që shikus të emisionit një kafe me lapin, gjindem pikrish në Gjakov. Tek dzeni imperial. Dzeni imperial, ju ështu edhe një baja të raca, i cila përshijet realisht edhe ka hapjet, se Lemne ka tëftuar artistat njërë, shtu që e ata vizitojmë. Hapja Solemne për t'kallëzoj tretin, ju kom tutë shumë, se shumë ngarkes, po të shku shumë mirë, njerëz janë shumë t'knaqen, edhe vishë përmëndoj me vazhdu qështu. A ke plan me u dhjesti këtë pjesa, i kom letë edhe atjetërën, qështu e këti? Njerë të janë njështë pikse i pjesë, po kom ju dhjeqë une, edhe kemi me galu prej restoranit ditor, këtu, do më thonë në baja. Në jam bjenë ma veror, ma për të ri, ma për gjitho grupë mosh. Jam këtu me frizërin ma të mirin në Kosovë, Henër Grezdën. Ma i madhe i lëti. Edhe për të me pyth Henërin, qysh e ki prit të hapjen? Spektakel, nuk ka ma mirë. Zeni t'i uroj pun të mbarë me hapjene terasës bukur baja. Unë jam ashtu kështu si të restorante të shkoj i Gjakov, i vizitoj, po jam musafir maj regull në këtë restorant Zeni Imperial. Zenit urime, shëndet e i shkoj të mbarë. Ambienti është gjerë zakonisht i mirë, shumë i mirë, është mund është me përjetu një relax për një ditës plotëshme, do më thonë është për Zenit mos kemi shumë e bolë, Zenit është Alba dhe Omega e këti sportit, sa e përket muzikës popullores qytetare, edhe nuk e di, mendoj që është një vend shumë i mirë për gjitha ta që dojnë me kalu qaset mrekullushme të mramjes në Gjakov. Ja vlenë shumë. Vendi unë nuk di që botë ma bukër, vishim pasë edhe ta zoma dhe një tetë, ofre dhe regële, shumë bukër. Sporit përshëndes Zenin, me shoqin e vetë me bashkëshorten, e faleminderoj se na kaftu, jemi ordhë ekstra për Gjermanie për këtë hapje, shumë bukër, gjdo sanë fenomenal. Pizza të provum, shumë të mira, ja vlenë më ordhë se cilë mi provu se janë shumë të mira. Pse këtë e me mbaja të raca, italianë më duket, italisht, edhe a ka me qenë e hapën gjithë dit për njerës? Kjo do tjetë hapur gjithë dit për orës 11, diri në mbramje, në ora 23 ose 24, në varsisht. Pse? Baja, kjo ka funksionu që 4 vite, vjetë kemi pauzu këtu. Baja kanë gjitë kurabi emnin. Spanisht do të thëtë bregu i detit nëse zga bëj, se nuk e di bash. Po të raca tash, sepse kemi pizzamenin këtu, që i ka ardhë nga Italia, Domenico Mamalin, mund të shikoni edhe aty, duke i pregatitur. Ai do tjetë këtu pjesën vëtë madhët kohës këtu, do të alen për produktin e ti, menyn e ti do të alen këtu, dhe do tjetë gjëtë kësaj verëm shumicën e kohës me ne. Të mon këtu afrot përveç pizza, afrot edhe... Afrot edhe ushimi tjetër cili ka qenë në... Zeni Imperial, po me një reduktim, sepse pasi është teras, është më vërore, do t'i përkushtuoshim më shumë pizzës, pastave, do më thonë produkteve më shumë italiane. Unë e provova pizzën, kështu që pizzë matë mirë në Kosovës. A të pëlqeu? Po. Është në veçantë, është me furë drurit aman, edhe ustahi i dijet më për Italisë, vjen kjo kjo muhabet. E kena mësu dhe sa mund më së gjuhë me bo. Shqepa po vole jo. Do të mësojmë. Ka mësu me shajt mas pari. Abo.